Të drejtat për arsim adekuat, për mbrojtje dhe kujdes shëndetësor, për mjedis të shëndetshëm dhe mjedis të pastër, si dhe drejta për trajtim human të të miturve që kanë kryer vepër penale, kanë qenë ndër temat kryesore që janë diskutuar tërthorazin nga deputetët në 8 muajt e parë të këtij viti. Kështu thuhet në raportin e ambasadës së parë për fëmijë me gjashi i dal nga projekti Implementimi i Konventës për të drejtat e fëmijëve në Maqedoni. Raporti përfshin periudhën nga 1 janari e deri në muajin gusht të këtij viti. Jemi në bisedime intensive me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës. Në fazën përfundimtare është një draft versioni cili është dërzuar ministres, mandat të cilës fëmijët më në fund të kenë mundësi të krijojnë ndryshimet dhe plotësimet e ligjit për shkollim të mesëm. Do të thotë do të praktikohet pjesëmarrja e fëmijëve, sepse mendojmë se fëmijët kanë nevojë me anë të formave të ndryshme të organizuara në praktik, të jenë pjesëmarrës aktiv, të tregojnë mendimin e tyre dhe të mos lejnë askënd që në emër të tyre të i përfaqësoj dhe luftoj për të drejtat e tyre. Organizatat për të drejtat e fëmijëve do të kërkojnë takime të drejtë për drejta me deputetët, sepse sipas tyre është e palogjikshme që dikush të vendos për fatin e fëmijëve pa mos i konsultuar ata paraprakisht. Edhe njëherë inkurajojmë deputetët që të drejtat e fëmijëve, të gjitha sipas konventës, të jenë lartë në agjendat e tyre dhe jo të jenë vetëm të drejta ekzistenciale, por edhe ato sekundare. Fokusi që në periudhën e ardhshme do ta bëjmë së bashku me Forumin Rinor Arsimor, me gjashin veçanërisht në pjesën e kuvendit, është që të kemi takimit direkt me deputetët dhe të ndryshojmë vedijen dhe sillen e tyre, sepse nga këtu dalin të gjitha veprimet e më të qeshme. Projekti në fjalë u realizua nga Koalicioni Organizatave Rinore, SEGA, Ambasada e Pare Fëmijëve me Gjashi dhe Forumi Rinor Arsimor.